Kakav mjera, kakav mjera. Tina, ali je ovdje... Aja që ne po temi vazhdimisht, është një kohë dhe një moment tjetër që vërtet të rinjët tanë të cilët kanë një angazhim të jashtëzakonshëm, t'i dallojmë nga të tjerët, sepse ky do të jetë edhe motivi ju si ministri, motivi vazhduar. Unë dua t'i përgëzoj të gjithë të rinjët për angazhimin që kanë bërë, jo vetëm në këtë konkurs dhe që kanë dalë fitues, i numri konsiderueshëm nxënësve tanë, por për angazhimin e vazhdueshëm që ne të rinjët tanë t'i kemi të dalluar me shkencën natyrore që është e vërtet një fushë decisive në Kosovë dhe po kemi problematikat e vazhduar. Edhe kjo po tregon që kur ne ju ofrojmë kushtet dhe angazhohemi të gjithë bashku, të njëjtë tani janë gatshëm dhe të zhvillohen dhe të jenë ata që neve në bëjnë krenar. Ne po themi vazhdimisht që të njëjtë tani e vërtet janë ata cilët janë e ardhmja e vendit tonë, sepse e konsiderojmë që pasuria kryesore e Kosovës janë të rinjët, dhe ne duhet që gjithë bashku t'i krijojmë kushte në mënyrë që këta të tregojnë realisht atë potencial që ne po themi janë e ardhmja e vendit tonë. Ne besojmë tek ju dhe jeni për të përgëzuar për angazhimet e juaja që jeni duke i bërë në drejtimin e edukimit të të arriturave në shkencë. Vërtet si rini jeni e ardhmja e vendit tonë dhe ne duhet besojmë që ju jeni për çdo kohë duke bërë qytetarë të përgjeshëm të këtij vendi dhe do të jeni ata ju të cilët do ta çoni në një stad tjetër zhvillimin e vendit tonë. Bënu krenar për vendin e juaj, sepse vetëm këtë mënyrë në zonë federuar ne mund të zhvillojmë vendin tonë. Në komunën e Prishtinës është hera e tretë që organizohet një garë me karakter të tillë, ndërsa është viti i dytë që organizohet në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, ndërsa këtë vit gara ka marrë intervizion pak më dëgjër, ku është përfshirë komuna e Frezarit. Po shpresojmë që një garë e tillë në vitin e vjen të jetë edhe më gjerë dhe të përfshirë gjitha komunat e Republikës së Kosovës, ku qëllimi i garës është që të identifikojmë talentet e rinj, të mbështesim dhe të promovojmë vlerat e tyre. Në këtë garë, thotë që komuna Frezarit për herë të parë në pjesë këtu, dhe do thotë për mbështetjen ku në këtë mënyrë do thotë në mbështetje të veçantë për në këtë mënyrë do të organizohet paraqitja do thotë ndonjë më do thotë dalluar ndonjë mirë në këtë ndikon edhe në cilësinë e mësimbanjes drejt për drejt do thotë ndikon në cilësinë e mësimbanjes. Në vërtetë krenar, meqense puna më dhe gjatë këtyre 3 viteve në gjimnazin Sami Frashëri na ka shpërblyer në këtë mënyrë. Është për gjithë rastin me falenderu mas pari organizatorët, pasaj stafin e shkollës, duke një spi drejtorit, profesorat, e si do mësë kujdestarin Shëmsi Berisha që ka bu një pun me të vërtit ma dhe me neve. Edhe ju premtoj që kjo është vesh një nëzitje, një motiv për punët, për gjëtësit dhe tyra që do të na vijë në vejmë edhe për rezultatet e tjera të shkëllqyshme që na presin. Nuk ka la që perspektiv, po besoj se do të ndërtojmë na tri, ta shëtë më tje. Po, ku më posë edhe qëmime në majershme, sigurisht që kjo ka qenë një gore cila më ka motivu edhe ma shumë me vazhdu me studiu shkencat e natyres, edhe kjo ka qenë një arritje e lartë për muë. Sigurisht, ndosha jemi një shtetë akuma i ri, ama me gjithatë motivimi edhe perspektiva për me studiu këto nuk më